Spitali Memoriali i Fierit ka filluar tashmë punën në disa prej pavioneve të saj. Aktualisht janë të shtruar 16 pacient, ndërkohë që stafi ka bërë edhe ndërhyrjet e para kirurgjikale. Kam filluar konsultat e para, janë rreth 100 pacient të cilët janë konsultuar për momentin, ndërkohë kemi edhe shtrimet e para në spital, kemi realizuar 2 kirurgji. Konsultohen nga mjek specialist turk në bashkëpunim edhe me mjekët specialist shqiptar. Kryeministri Edi Rama ishte sot i pranishëm në ambientet e këtij spitali ku takoi disa prej pacientëve, si dhe mjekët turq, ndërsa vlerësoi cilësinë e shërbimit. Por është mbi të gjitha transferim i dijes, edhe në një farë mënyrë misioni juaj është i dyfisht, edhe për të shërbyer siç bëni zakonisht. Po edhe për t'ju përcjell kolegëve shqiptar gjithë të dijen dhe eksperiencën tuaj. Ne duam që ky spital të jetë si një qendër e transferimit dijes edhe për spitalet e tjera dhe për personelin shëndetësor. Spitali Memoriali Fierit, i financuar nga qeveria turke, u ndërtua në një hark kohor të shkurtër dhe u përurua para zgjedhjeve të 25 prillit. Ai parashikohet që t'u vijë në ndihmë pacientëve nga jugu i vendit.